Fëmijët nuk vinë me një manual udhëzimi, por çdo prind meriton informacionin e duhur për të kujdesur për ta me siguri dhe qetësi. Mirë se vini në podcastin Shëndetjen e parë e mundësuar nga United Hospital. Sot kemi kënaqësinë të kemi të ftuar neonatologun Luan Morinën, i cili është drejtori i klinikës së neonatologjisë në GKUK. Do të flasim për ditët dhe muajt e parë të jetës së një foshnje, sfidat më të shpeshta me të cilat përballen prindërit dhe këshillat më të rëndësishme që çdo familje duhet të di, sidomos në stinën e verës. Përshëndetje doktor dhe mirë se erdhe në podcastin Shëndetjen e parë. Faleminderit për ftesën. Realisht është kënaqësi e madhe që jam këtu dhe të ndajmë disa informacione për prindrit, sidomos për prindrit e ri, sepse ardhen e një fëmijë përveç se përcjell me kënaqësi, pak e përcjellin me stres dhe përcjellin me një drose, si do të gjindemi, çfarë të veprojmë, si normalisht është një gjendje e re që normalisht pak i shqetëson. Doja që të pyesja si prind fillimisht, si është për një prind ardhja e një foshnje në jetë? Sigurisht ai është një moment shumë, mund të themi ndoshta s'kemi fjalë më për shkru. Unë Eli jam mjek edhe kur edhe fëmijët kur më kanë lind kam qenë në profesion të tillë. Por në momentin kur më ka lind bashkëshortja, unë edhe pse isha neonatolog, nuk kisha zemër të marr pjesë dhe ta pres fëmin tim kur të lind. Doktor. Pse? Po kjo është ajo që thu cila është ndjenja, cila është ajo që ka ai momenti. Kështu që kur të bësh prind është një gjendje subjektive të jetë shumë e madhe, emocional, në kuptim emocional. Prandaj sigurisht që përcillet me ato emocionet të veçanta. Kështu që po si doktor, si është të presësh në jetë një foshnje? Sigurisht si doktor normalisht se është mirë në kuptimin së pari si profesionist sepse je pjesë e një gëzimi të një çifti të cilët presin 9 muaj që të gëzohen, që të shtohen. As më tepër kur fëmia lind mirë, në gjendje të mirë shëndetësore, në kondicion të mirë, edhe gëzimi më i madh është kur ne ofrojmë foshnjën afër nënës dhe i bëjmë bashkë qysh në momentet e para, qysh në orët e para. Sa është e rëndësishme profesioni, specializimi në neonatologjisë dhe pse zgjodhet pikërisht këtë degë? Atëherë, shumë pyetje me vend Eli, neonatologjia është ndoshta mund të themi njëra ndër lemit më kruciale mund të themi në shëndetësi, përveç pa dashur që ti mohojmë edhe rolin edhe rëndësinë e lamive të tjera, por sigurisht që fillimi i jetës është jetë e rëndësishëm. Foshnja pas lindjes normalisht që prej një jete ku gjatë gjithë shtatzanisë është në një jetë e cila është pas sfida, mbyllur, është normalisht një varfshmëri nga nëna në kuptimin e ushqyerjes, rritjes, zhvillimit të gjitha këto do thotë që bëhen aspekti fiziologjik. Në momentin kur lind foshnja i merr të gjitha, i merr sfidat e kësaj jete, i merr vetë në dorë. Prandaj është një moment të rëndësishëm dhe kalimi ose mundësimi i adaptimit dhe një tranzicioni nga një jetë intrauterine që themi ne, në një jetë pas lindjes është e rëndësishme. Prandaj edhe këto ka rëndësi neonatologu që të ofron një mundësi dhe disa kushte të adaptimit dhe tranzicionit më të lehtë që të kalon, cilat mendojmë që nuk janë të lehta. Si e shpjegoni ju si doktor të qarën e parë të bebes? Atëherë, e qara e parë, ndoshta unë nga një herë në jetën e përditshme si mjek i them momenti i parë kur ne gëzohemi që çan fëmia është kur lind. Se pastaj tu rrit nuk kemi shumë dëshirë që të çajnë fëmijët. Momenti i parë që e bën të lumtur edhe mjekun, por edhe nënën atë moment është kur ne ndëgjojmë duke qarë, sepse e qara na tregon shumë gjëra, na tregon për një kondicion të mirë, na tregon për një adaptim të mirë edhe për një fillim të mirë të foshnjës. Do të thotë sepse në momentin e parë që foshnja çon, ai është momenti i parë kur foshnja edhe merr frym vet dhe fillojnë mushkrit e foshnjës të punojnë dhe të marrin detyrën të cilën edhe e kanë. Do të thotë është një te rëndësishme e qara e parë e foshnjës. Cilat janë disa nga shqetësimet më zakonshme që prindrit i kanë në ditët e para të lindjes së foshnjës? Po, atëherë sigurisht nëse flasim për prindrit të ri, normalisht për ta është gjithçka pa njohur. Po. Në kuptimin si duhet sillemi, si duhet ta shikojmë, çfarë duhet të vrejmë më tepër, çka duhet të shqetësohemi më shumë, cilat janë shenjat që ne duhet të alarmohemi.
Jo gjithmonë foshnja duhet shikuar në atë se po përketësohet, sepse fëmijët edhe kur linden, normalisht linden me gjithat forcën, me gjithat fuqinë, janë luftëtarët më të mëdhenj mund të themi, do thotë foshnjën në ditët e para. Pra, kryesisht i kemi të lashet apo pinë mirë, si duhet të vlerësojmë ne që po ushqehet mirë, a jemi duke dhënë sasinë e mjaftueshme, a kemi nevojë që të shtojmë sasinë, apo pëlqen ky qumsht, në raste të tilla, për shembull kur nuk kanë ne gjithmonë këshillën dhe insistimin më të madh si neonatolog, si profesionist, insistojmë që foshnja të ushqehet me gjë. Gjithdhënia është njëra prej, mund të themi, prej mekanizmave ose prej faktorëve të rëndësishëm që gjithmonë insistojmë që foshnjat të ushqehen me gjë. Punojmë me nëna, kemi infermiere të caktuara të cilat mirën, punojnë me nëna, i këshillojnë, i mësojnë se si të ushqehen sepse e dimë se sa është e rëndësishme gjithdhënia. Prandaj kryesisht të lashat i kena të natyrës së tillë, çfarë duhet të dimë, cilin moment duhet ta sjellim te mjeku, çfarë duhet të bëjmë, do thotë këto janë ato një neonatolog, ai jep këto informacione nënës, sidomos nënës së re, në klinik apo në vendin ku e kryen pas procesit lindjes. Sigurisht, Eli, ne tash po shpjegojmë, ndoshta nuk po duhet të them si ta reformulojmë pyetjen, po e shpjegoj një moment që nga, do të thotë, kohën kur një nën lind deri në kohën kur shkon në shtëpi. Okej. Një ditë të zakonshme ose një 24 orësh lindjet të cilat kryen me rrugë normale, në klinik qëndrojnë 24 orë, pas 24 orëve shkojnë në shtëpi, në rastin flasim për një fëmijë fiziologjik, një fëmijë të shëndosh. Të shëndetshëm, po. Flasim për një fëmijë të shëndosh. Fëmia nga salla lindjes bashkë me nënën vjen në repart. Në momentin e parë kur vjen në repart, sigurisht edhe nëna që është pjesë e klinikës ginekologjisë, po flasim për foshnjën që i takon klinikës neonatologjisë. Nuk mund t'i ndajmë. Nuk ndahen, po në kuptimin është një ulitse mes foshnjës dhe nënës. Sigurisht, po në kuptimin e përgjithësive, si themi, profesionale. Sigurisht. Por ne jemi aty për gjithë, edhe për nënën dhe për foshnjën. Sigurisht edhe ginekolog që janë edhe për nënën dhe për foshnjën. Patjetër. Por në moment, do thotë kur vjen në repart, 2 orën e parë ne e kontrollojmë. E kemi si një mirëseardhje për foshnjën. E shohim se si ka ardhur, në çfarë gjendje është, në çfarë kondicione është, bëhet një vizitë, një rutinë, si është frymëmarrja, si kemi ngjyrën e lëkurës, si kemi do thotë sistemet e përgjithësi, presim që të kemi atë lirimin e jashtësitjeve të para, të cilat duhet të lirohen, urinimin e parë, dhe pastaj është ai momenti qysh në orën e parë që të ofrojmë dhe të japim të shtim në gjitë nënës dhe të shohim që t'ja provokojmë refleksin e thithjes dhe refleksin për më ushqy. Dhe aty do thotë është kontrolla e parë, do thotë që fëmiu të bëhet. Gjatë 24 orëve që të ndrimit në klinik, ne normalisht i kemi edhe ekipet, pastaj kalojmë me ekipet kujdestare që vazhdimisht i përcjellin, këshillohen, infermiere afrohet çdo 3 orë te nëna me shtingji, i asiston që të ushqehet me gjë, i tregon mënyrat, teknikat, në kuptimin e qëndrimit, si duhet mbahet foshnja, si duhet të ofrohet, si duhet, sepse janë edhe disa, mund të themi disa finesa, informacione bazike të cilat ka nevojë një nënë e re që t'i merr. Dhe normalisht pas 24 orëve, në momentin kur gjithçka është në rregull, foshnja është mirë, nëna është mirë, dhe vjen momenti për shkuar në shtëpi, ne prap ofrohemi të nëna. I japim këshillat se si duhet të veproj. Cilat janë më të rëndësishme për cilja temperaturës së fëmijës, për cilja temperaturës ambientit, ushqyeshmëria, koha është shumë rëndësishme të themi që duhet të ushqehet në kohë, jo sa herë foshnja çon, po duhet ta krijojmë një orar. Për arsye se duhet të dimë se sa sakt po pen foshnja. Nëse një foshnjë ushqehet çdo 10 minuta, 15 minuta, ai nuk ka edhe mundësinë që të merr mjaftueshëm qumsht, po dhe ne nuk e dimë realisht se sa po pen dhe po pen mjaftueshëm. Prandaj insistojmë që të ketë një orar të caktuar të ushqyerit. I tregojmë që foshnja duhet të ketë një kujdes sa i përket ushqyeshmërisë. Duhet të përcillet jashtësitja, duhet të përcillet urinimi,
duhet të përcjellim ngjyrën e lëkurës, duhet të përcjellim çdo ndryshim që nona e vren dhe i duket se nuk është e zakonshme, normalisht duhet ta ndajmë me ne. Pastaj këshillohet gjithmonë ne i ftojmë që në ditën e tretë pas lindjes të na kthehet prapë për një kontroll të parë, rutinë. Jo pse foshni është e sëmur, po për një kontroll rutinë. Në vizitën e parë, në kontrollin e parë pas 3 ditë, ne me nonën ndajmë shumë informacione, marrim dhe japim informacione. Pyesim, si kanë kaluar këto 3 ditë? Cila kanë qenë sfidat për ju gjatë këtyre 3 ditëve? A ke menduar që është problem ushqyeshmëria, apo duket që ka pi mjaftueshëm, as ka pi mjaftueshëm? Ka pas një shqetësim, ka duket që ka ndryshuar ngjyra, ka ndryshuar lëvizjet, ka ndryshuar diçka ka ndodhur diçka pa zakon për nënën deri në ato moment. Normalisht në vizitën e parë ne ndajmë, dhe pastaj i japim këshillat se si duhet të vazhdohet me tutje. Doktor, po pse është kjo orari 3 orë, çdo 3 orë që foshnja duhet të konsumojë, domethënë qumshtin e saj apo ti, qoftë gjirit apo të formulës? Atëherë, ne e kemi bërë këtë, si themi, nuk është që e kemi vendosur, por realisht rekomandohet. Rekomandimet janë që më së shumti ose maksimumi që duhet të lënë fëmijë pa ushqyer në 3 orë ose 8 racione brenda 24 orëve, sepse kemi shumë arsye. Nëse një nën është gjithdhënëse, sekretimi i qumshtit normalisht kërkon pak kohë. Ne nuk mund të kërkojmë çdo orë që të ketë nëna ose të sekreton qumshtin mjaftueshëm. Prandaj nëse një fëmijë pin, po marrim hipotetikisht në orën 9, pin sasinë mjaftueshme saj, ditët e para nuk duhet shumë, duhet diku 30-40 mililitra çdo 3 orë. Pastaj me kalimin e kohës shkon duke shtuar kjo sasi, normalisht duhet se çdo ditë që kalon foshnja duhet pi më tepër, shton sasinë, shton nevojat dhe kërkesat. Dhe në rastin e prej orës 9 deri në orën 12 presim, foshnja e pin 40 mililitra. Aq kohë i duhet foshnjës që atë qumsht të cilin e çon në lugth, tu pas parasysh që ka një lugth të vogël, i duhen aq kohë për me tret sasinë, për me përcjell prej lugthit pastaj në zorë dhe që të absorbohet, tretet dhe të përgatitet për sasinë ose për racionin tjetër. Në rast se ne japim 30 mililitra, ne prap mas një orë insistojmë më ushqy. Ne kemi me bo, si me thonë, bioshqyre, se do të atakojmë prap qumshti i cili ende nuk është tret, dhe nuk është liru ose nuk është përgatitur, dhe në një farë mënyrë foshnja edhe nuk e ndjen nevojën e të ushqyrit nëse ka ende qumshtë të patretur. Cila është temperatura konstante që foshnja duhet të rinë atë ambient? Atëherë, temperatura ambientit ku gjithmonë është më optimale për foshnjën, që foshnja as të mos ketë ftoftë, pas mos ketë të nxehtë. Asnjëra nuk duhet ndodhë, të gjithë të dyjat janë faktor negativ. Temperatura optimale duhet me qenë nga 25 gradë, që gjithmonë rekomandohet të sillemi rreth 25 gradë, po ndoshta deri në 27 tolerohet, varësisht prej edhe mënyrës se si është vesh foshnja, se si vishet. Po 25, 26, domethënë këto janë temperaturat optimale të ambientit ku foshnja rrin. Në këtë ambient foshnja nuk duhet të vishet shumë trash. Gjithmonë ne e marrim një shembull praktik, kështu mund të themi, gjithmonë sepse rolin nënës në këtë rast si lehon që është ka shumë rëndësi, prania e nënës afër foshnjës, dhe gjithmonë e marrim as si krahasues në kuptimin e temperaturave. Bile si themi kështu si me rast më praktik, në atë ambient që shrin nona, në rast se nona në atë veshje që ka nuk ndihen të ftoftë, sepse lehona gjithmonë e marrim, konsiderojmë si ka prap një gjendje jo shumë të qetë në kuptimin hormonal, e kuptimin emocional. Nëse nona atë ambient nuk ndihen të ftoftë ose nuk i vjen të nxehtë, atëherë, se si është e veshur nona, ne si rast praktik e themi foshnja duhet vetëm një rrobë më shumë se sa nëna. Sepse duhet edhe një rrobë më tepër foshnja edhe jemi në rregull. Do të thotë që to janë ato si shembuj praktik i marrim, domethënë gjithmonë duke krahasuar edhe nënën edhe. A është domosdoshme kur pas ushqyerjes me gji ose me formulë të foshnjës, që foshnja të qëndrojë në një pozicion vertikal në mënyrë që ta jap goksimin e parë? Atëherë, këto sigurisht që janë të rekomandueshme.
nuk mund t'i quajmë ato si të domosdoshme, sepse në rast se themi të domosdoshme dhe një nën nuk e bën këtë, edhe mund ta fajsoj veten si nuk e bëra. Do thotë, këshillat e rekomandueshme dhe të domosdoshme, ndoshta mund të kenë një paqartësi nga tek prindërit të rinj. Kur themi rekomandueshme është sepse foshnja gjatë ushqyerit, përveç që merr qumsht, përveç që ushqehet, ai merr një sasi të ajrit, sepse gjithmonë procesi i ushqyerjes është një proces, është një refleks thithje, dhe normalisht na absorbon ose na thithë sasi të ajrit. Dhe tashme normalisht ajri akumuluar në lukth. Tu pas parasysh se kemi një lukth të vogël, kemi sasinë e qumshtit aty. Normalisht që për foshnjën do ta krijoj pak një diskomfort. Një siklet. Do të përzihet ose do të bëhet ajri, do të krijon një ambient që të përshtatshëm për qumshtin, do të krijon fluska dhe pastaj ato fluska do të kalojnë në zor dhe pastaj do ta përkeçon atë periudhën ku ndoshta do të kemi mundësi të flasim për periudhën e gërçave që është një temë ose mund të themi një ndër më të përfolura gjatë muajit të parë, eventualisht 2 muajve të parë, sepse gjithmonë kur vinte mjeku s'ka thotë vetë atë gërça ata që kanë kop gërça. Edhe ndoshta do të diskutojmë edhe ato se çka realisht ndodh. Po ajo normalisht do ta përkëtson pak çat kuptimin e mos rahatisë së foshnjës, sepse ajri tepër qoftë në lugë dhe qoftë në zor për foshnjën është jo shumë komode dhe jo shumë e përshtatshme në kuptim ose e preferueshme, sepse do të mundon. Dhe për atë ne rekomandojmë që pas ushqyerjes, ende sa është lukthi i mbushur me qumsht, po ashtu edhe me ajër, i themi veprimi i parë që duhet bëjmë të mbajmë pak në krah, të bëjmë një masazh në shpinë dhe aq sa kemi mundësi t'ia lirojmë ajrin të cilin e ka marrë, cili është i panevojshëm që të çndrojë. Të lirojmë nga sasia e tepër e ajrit që e ka marrë dhe pastaj foshnja gjithmonë pas asaj atij veprimi shtrihet dhe normalisht tjetra që është rekomandueshme është qëndrimi në një pozitë antirefluksi ne i themi, ku rekomandohet një 35 shkallë foshnja gjysma e sipërme e trupit të qëndron pak më pjert nga pjesa e poshtme. Pra, një pozitë antirefluks. Çfarë nënkupton? Nënkupton që pozita e lukthit mos jetë krejt horizontal, por të jetë në një pozitë pak më të lakuar, pak më të pjert në mënyrë që të mos ja mundsoj rikthimin. Si një jastëk i vogël. Jastëk të vogël, janë tashme fatmirësisht kemi në treg zgjedhje, do të thotë nuk mund të themi çfarë ti atja bëjmë një tesh ose një rrobë ose diçka. Janë të gjitha, janë jastyqet antirefluks, janë domethënë shtretër antirefluks, do thotë kemi mundësi të mëdha, kështu që nuk është ndonjë shqetësim shumë i madh. Pra, qëllimi është që të mos krijojmë një pozitë horizontale më njëherë pas ushqyerjes, sepse ne e dimë se të lukthi ose kalimi nga ezofagu në lukth, pra gjitha këto janë rrugët e tretjes. Ushqimi kalon nga ezofagu dhe vjen në lukth, në pjesën ku përfundon ezofagu dhe fillon lukthi është një sfinkter, ose si mund të themi kështu në një gjuhë pak më një ventil i cili e ka për detyrë që ta mbyll lukthin dhe ta ndon lukthin nga pjesa sipërme rrugëve të tretjes dhe në mënyrë që të pamundsoj kthimin. Mirë po, të foshnjët ky ventil ende nuk e ka marrë funksionin ashtu si duhet dhe nuk është i zhvilluar mirë dhe nuk mund të na sigurojë do të thotë një mbyllje të saktë dhe një pamundësi të kthimit të qumshtit. Dhe në rast se ne më njëherë pas ushqyerjes e vendosim në pozitë horizontale, ajo thjesht si veprim mekanik, fizik, ka mu kthy prap ande ka dhe normalisht mund të shohim se kemi pas rrjedhje qumshtit nga goja dhe normalisht ata me linjë shqetësime të prindërit, jo po vjell, ata mundet edhe të krijon do thotë frikë, paqartësi se çfarë realisht ndodh. Por si mund ta dinë prindrit apo nëna e re që fëmia foshnja është duke u ushqyer mjaftueshëm, pra nuk ka mbetur i pangopur. Atëherë, është shumë rëndësi ky moment ose të dimë se foshnja është ushqyer dhe normalisht kryesorja dhe mund të themi veprimi ose faktori që do të na mohon shumë gjëra të paqarta. Foshnja
është shëndosh, foshën e nuk është sëmur, nuk ka të lashe, kur pen mirë. Dhe kur e duhet të dim, ose kur e dim ne që pen mirë, është normalisht shenja e parë është një fëmijë është pak më qetë. Një fëmijë që është rritur nuk është i qetë. E dyta, foshnja e lag pampersin ose pelenat. Ka jashtësitje, e ka një ngjyrë të mirë të lëkurës, që thënë ne gjithmonë kërkojmë një ngjyrë roza, është një ngjyrë të kuqe, fëmijët din ka një herë mos zverdh, është një zverdhje si thënë fiziologjike, por edhe ajo ka një herë në lidhet e mos ushqyeshmërinë e mirë. Po, si parametër kryesor, gjithmonë themi shtimin e peshë. Ajo është faktori ose si themi parametri kryesor që neve na tregon që foshnja është duke pirë mirë. Shtimin e peshë. Në rast se kemi një shtim në peshë, nga ato që ne e kërkojmë, në kushte normale tek një fëmijë kërkohet diku 35 gram, por të ata që pinë më mirë edhe 50 gram i shtojnë. Çdo ditë kemi dëshirë që një fëmijë të përparan nga 35 deri në 50 gram. Në rast se fëmia e ndjek këtë ritëm, atëherë marrim shumë informacione. Po pinë mjaftueshëm. Po shton peshë mirë. Qumshti është i përshtatshëm, nuk kemi të lashe, nuk kemi ndonjë shqetësim sa i përket tretshmërisë, përshtatshmërisë, sepse janë disa fenomene ku nganjëherë fëmijët nuk tolerojnë shumë mirë qumshtin, sidomos formulat, po flasim për formula ku nuk përshtatet, nuk e tolerojnë mirë, nuk e tretin mirë, dhe normalisht ato na ndodhin disa shqetësime, ndodhin pastaj të forta. Pra, përveç asaj, shton në peshë, e ka një ngjyrë të mirë, e lag pelenën, e ndot, pra ka jashtësitje, nuk flan më shumë se 3 orë, nuk zverdhet, lirisht familjarët të doktorit nuk kanë çka shkojnë. Sa herë rekomandohet të shkojnë, ti dërgojnë foshnja te neonatologun, në çfarë periudhe kohore? Për 3 ditë e mora vesh me njëherë mas lindjes. Vizita parë, rutinë. Ndarja e shqetësimeve, japja këshillave të para dhe normalisht fillimi i një rrugtimi të ri për prindrit bëhet mas 3 ditëve. Pastaj normalisht kemi dëshirë që në fund të muajit të parë të kemi një kontroll prap rutin, jo vetëm që të kemi shqetësime ose të kemi arsye për të vinë mjekut, por një kontroll rutin. Në muajin e parë normalisht është muaji që ne do duhet si të themi ta ndajmë periudhën e tranzicionit pas lindjes, ku ne konsiderojmë që kemi raste kur vinë mas 2 javëve foshnjët ose 10 ditë 2 javë nga një herë binë në kontroll dhe shohim kur e peshojmë e kanë peshën e njëjtë të lindjes. Dhe sigurisht që për prindërit pak është shqetësuese, thonë që 2 javë pas ka shtu ose. Po ne gjithmonë e kemi në një periudhë të humbjes fiziologjike të peshës. Jo gjithmonë ajo pesha të cilën është regjistruar foshnja në lindje, nuk është si peshë reale ose pesha faktike e lindjes, sepse e konsiderojmë diku një 10% të asaj peshe nuk është peshë reale, sepse 9 muaj ditë foshnjët qëndrojnë në një ambient të mbyllur, në ujë, qese mbyllur me ujë, dhe sigurisht gjatë asaj kohe, në momentin kur foshnja del, e merr një sasi të ujit me veti. Por që ajo sasi e ujit me vete, neve na kthehet në gram, neve na përkthehet në ato gram që ne e regjistrojmë. Dhe tash, fëmijët ditë e para e kanë një disbalans mes asaj, ose një disproporcion mes asaj që ata marrin dhe ato që e lirojnë. Foshnja, 3 ditë ose 4 ditë e para, ka jashtësitje, ka rinim, por nuk e merr ndoshta bashkë sasinë e mjaftueshme për ato ditë. Prandaj që ky disproporcioni bën që ai ta liron që atë ujin e tepërt që e ka marrë, dhe pastaj të kemi një lëhatje të peshës së lindjes, diku deri në 10% e konsiderojmë si humbje fiziologjike. Në rast se një foshnjë lind 3 kg, në rast se mas 10 ditë e shohim që është po 3 kg, është 3 kg, atë e dim që i ka humbur disa dhe prapë i ka kthy dhe jemi në rregull. Dhe nga është në peshën e vet. Nga 10, ai tashmë themi kjo është peshë reale. Kjo është peshë reale, do thotë foshnjës. Dhe prej asaj ditje tutje atë nuk kemi dëshirë që të kemi lohatje të peshës. Çdo lohatje të peshës, do mos shtin peshë, atëherë duhet të hulumtojmë se çfarë realisht po ndodh. Kështu që lohatjet e parë në ditët e parë të peshës
pa e theme si këshill për prindërit që të mos shqetësohen nëse shohin se fëmia i ka humbur 100 gram, 200 gram, deri në 10% të peshës lindjes, është normale, konsiderojmë si fiziologjike. Është dhe normale jashtëqitja e parë e fëmijës në ngjyrë të gjelbërt apo të verdhë? Atëherë, pas lindjes, normalisht Flasim për jashtëqitjen e parë. Për jashtëqitjen e parë. Jashtëqitja e parë normalisht duhet me qenë e zezë, në ngjyrë të zezë, sepse është ai mekoniumi ose është ai uji i cili është mbledhur dhe i cili ka qenë në traktin e foshnjës ose në zorrët e foshnjës dhe që normalisht duhet të lirohet. Jashtëqitje në ngjyra tjera përveç ngjyrës së zezë tek foshnjat në orët e para, në ditët e para nuk do të ketë sepse edhe nuk do të ketë mundësi dhe mundësi kohore që ta krijon jashtëqitje në ngjyrë të verdhë ose në ngjyrë gjelbërt ose sepse ende nuk ka pi. Ne në ditët e para ose po mendoj ditën e parë, 24 orësh e parë presim jashtëqitje me pas të zezë që mu pastru zorrët nga përmbajtja që e ka pas gjatë jetës intrautërine. Pra, jashtëqitja e parë ose ditëve të para është e zezë, është normale. Jashtëqitjet e tjera nuk duhet të presin sepse nuk ka. Nuk ka, po. Edhe është e rëndësishme që të përcillet apo qet jashtëqitjen e zezë, do të thotë apo pastrohen zorrët, sepse është shumë e rëndësishme. Biles gjatë qëndrimit në 24 orën e parë në klinik, ne gjithmonë e pyesim nonën, a ka pas jashtëqitjen e zezë, a ka qit jashtëqitjen e zezë, a është pastru. Momenti kur është pastru, është dalë jashtëqitja e zezë, atëherë presim jashtëqitje të tjera me qenë pak më normale. Verdhëza tek të posalindurit, kur është normale dhe prindrit që nuk duhet të shqetësohen? Atëherë, verdhëza sigurisht si fenomen nuk mund të themi se është normal, por kur paraqitet, varësisht prej kohës kur paraqitet, e quajmë atëherë si patologjik edhe fiziologjik. Patologjik është kur paraqitet orët e para. Verdhëza normalisht, në kushte normale nuk duhet paraqitet para 24 orëve. Pas 24 orësh të parë, quhet si verdhë fiziologjike ose verdhë normale, si proces normal që ndodh tek të gjitha foshnjat. Jo domosdoshmërisht të gjitha foshnjat, po shumica e foshnjave përcjellin një verdhë fiziologjike ose normale. Por që janë pas 24 orësh. Para 24 orësh neve na vjen që duhet të hulumtojmë se çfarë realisht ka ndodhur. Pse është zverdhur dhe pse arsye dhe të gjejmë shkaktarin që është. Pas 24 orësh ne kemi zverdhjen për shkak se kemi një disproporcion mes të asaj që foshnja pin dhe foshnja ka jashtëqitje. Normalisht zverdhja ose tek foshnjët e posalindura shkatrimi i elementeve të gjakut ndodh më shpejt se sa në kushte normale të të rriturit. Shkatrimi ose regenerimi i elementeve të gjakut bën që të na liron një substancë e cila quhet bilirubin. Dhe bilirubina normalisht pas shkatrimit të eritrociteve shkon në një organ tjetër që është melçia dhe që aty për një moment deponohet. Dhe si jashtëqitet ose si del nga organizmi ajo. Ajo është në melçi dhe pret që kur foshnja ushqehet dhe qumshti vjen në zorë, prej lugë të kalon edhe në zorë, e ngacmon ose stimulon ose e çon një kërkesë, e çon një refleks që duhet të tretet ushqimi që ka në zorë dhe melçia si refleks për me tret gjërat ushqimore ose ushqimin në zorë, e liron bilen dhe e çet në zorë. Dhe bashkë me ushqimin dalin jashtë dhe lirohet fëmia nga sasia tepër e bilirubinës. Por çfarë ndodh te foshnjat dhe pse ndodh që shumica foshnjave të zverdha fiziologjike ndodh ato që nuk pinë mirë. Pse? Sepse këtë refleks në stimulimit të melçisë për me liru bilirubinën është më i pakt sepse foshnja nuk pin shumë mirë dhe nuk na ngacmon melçin që ta liron bilirubinën. Dhe kur në melçi kjo bilirubina mblidhet në sasi më të madhe dhe nuk arrin të lirohet në zorë, atëherë nuk e mban vetë, sepse është si materie mund të themi jo e përshtatshme, e kthen prap nga ka ardhur dhe e kthen në qarkullim të gjakut. Dhe kjo bilirubina kur futet në gjak e ka ngjyrën e verdhë si substancë dhe prandaj foshnjën e bën në duke të verdhë.
Dhe ne kuptojmë që kur shoh një foshnjë të zverdhur, e shohim se ka fillu sasia bilirubinës së tepër më kthy në qarkullim dhe kemi sasinë e rritur të bilirubinës në gjak. Dhe atëherë normalisht duhet të i marrim masat, varësisht prej nivelit, sepse i kemi edhe ato kufit ku mund ta konsiderojmë që s'ka nevojë për ndërhyrje. Që është normale dhe mund të Që është normale dhe mund ta tejkaloj pa ndërhyrje, por nëse shohim se i ka tejkaluar ato limita ato kufit që ne nuk duhet ta lejojmë, atëherë ndërmarrim disa masa, to fillu prej një ndërhyrje që është si ajo fototerapia, si ne e themi, pra është një ekspozim në rrezet ultraviolet, e cila bën që të zbërthehet ajo nga gjaku dhe fëmia fillon të skuqet. Ne folëm për qumshtin, folëm për të verdhën, mirë po sa është i rëndësishëm gjumi tek foshnja, tek posalindurit? Atëherë prej faktorëve të rëndësishëm që ne them ushqimi, qumshti, do të thotë ushqyrit. Gjumi është një gjithashtu prej faktorëve të rëndësishëm. Gjumi është shumë interesant gjatë procesit të gjumit ndodhin shumë procese të rëndësishme të fëmijët në përgjithësi, do të thotë prej foshnjave dhe tutje. Në gjumë normalisht lirohet hormoni i rritjes. Hormoni i rritjes lirohet vetëm gjatë periudhës së gjumit. Pra kemi ndikim shumë të mirë në rritje dhe në zhvillim. Pastaj gjatë gjumit normalisht bëhet rigjenerimi i fijeve nervore, që do të thotë kemi një zhvillim të sistemit nervor më të mirë. Gjatë gjumit normalisht fëmijët e krijojnë edhe një lidhje, një koordinim të mirë, të funksionimit të mirë, do thotë të gjithë organizmi, do thotë organizmi kthehet në një gjendje si themi me aty metabolizmi të qetë ose bazal ku gjithçka funksionon mirë, nuk kemi harxhim të tepërt të energjisë, dhe është i mjaftueshëm për rritje, zhvillim, për shtim në peshë. Të gjitha këto janë procese të cilat bëhen gjatë gjumit. Pra, tek gjumi kemi rritjen dhe zhvillimin e mirë, kemi zhvillimin e trurit, pra në fijeve nervore në përgjithësi sistemet nervor, dhe normalisht e kemi një rritje dhe zhvillim edhe të gjitha organeve të tjera që ndodhen pikërisht gjatë procesit të gjumit. Si neonatolog, a e preferoni një shtrat për foshnjën apo djepin, siç në vendin tonë përdoret shumë? Atëherë normalisht kjo ka qenë ndoshta edhe një temë që është diskutuar, kemi disa të cilët e kundërshtojnë përdorimin e djepit, disa themi duhet të jetë në shtrat. Normalisht që edhe djepi ka qenë si themi, ndoshta mund të themi si tradit tek ne, do të thotë ne shumica kemi kaluar moshën e fëmijërisë dhe jemi rritur në djep, dhe nuk mund ta quajmë ndoshta djepin si një faktor që rrezikon ose që kemi rrezikuar, do thotë foshnjën tonë. Normalisht si tillë si proces, lohatja nga disa udhëtarë që janë kundër idesë së djepit mund të konsiderojnë si faktor të rrezikshëm sepse mund të shkakton lëndime, mirë po edhe truri edhe në përgjithësi të gjitha organet e kanë një mekanizëm mbrojtës, cilët truri do thotë nuk është një organ që lëndohet shumë lehtë në kuptimin të këtyre lëkundjeve. Në rast se ne djepin e përdorim në një farë mënyrë si proces, sepse edhe shtratat e rinj, tash nëse mund të themi më modern, edhe ata kanë këtë mekanizmin e lohatjes. E kanë, po. Domethënë nuk është që e kemi reduktuar ose e kemi hup ose e kemi zhduk mekanizmin e lohatjes, po flitet që e bën një lohatje minimale. Prandaj edhe djepi, nëse përdorim në një lohatje minimale, e cila do thotë e krijon, me qenë se në kohën kur është përdorur djepi, nuk kanë pas mundësi të krijohen këto shtretër të cilët e krijojnë tash me këtë lëvizjen, po edhe djepi nëse e bëjmë këtë lëvizjen, sepse edhe formën si e ka ashtu, krijon do thotë pak lëvizjen, normalisht që ka qenë një metodë që të ofrojnë ndoshta një... Pra, ju si doktor nuk jeni kundër djepit, po thjesht duhet dim ta përdorim në mënyrë pak më të lehtë, pak më me luhatje më të avashta. Unë nuk jam i thori asaj se si themi nëse shën një djep me thonë e paske shkatru fëmin. Nëse fëmiu është në djep tradicional, me një kontroll si themi ose me veprime më të kujdesshme, normalisht që sepse aty tash futen faktorët e rrezikut, jo rrëzimi, jo rrotullimi, jo mundet lehtë masi, ne gjithmonë po flasim që foshnja edhe në shtrat mund të rrëzohet.
Foshnja dhe mund të bie nga shtrati. Kemi raste kur kemi ka ndodhur, nuk janë të rralla, kur ne kemi të vinë në kontroll nga shtrati. Do të thotë kjo është, do të tash ne nuk mund të themi edhe shtrati është rrezikshëm. Domethënë, si mundësi ose si faktor, fëmijët në gjitha anët mundet me qenë, edhe aty ku është mund të rrotullohet, mund të kthehet përmes, mund të bie, do të thotë, çdo veprim që ne e bëjmë duhet jemi të kujdesshëm. Por si faktor të rrezikut ose një faktor që domosdoshmërisht do ta dëmton, unë s'do të kisha më thonë, sepse nuk është një diçka që është provuar ose është dominuar si ide sepse e shkatron. Prandaj mundësia ndoshta për të kaluar në një ose të ekspozuar ndaj një rreziku eventual është ndoshta më e madhe në djepjen tradicional, po nuk kisha më quajtur si faktor të rrezikut ose si faktor që duhet. Pra kujdes duhet të tregojnë në secilin rast. Në secilin rast, sepse edhe nga shtrati nëse prindërit e marrin afër, edhe nga aty një foshnjë 5-6 muaj kur fillon me lëviz, kur fillon me rrotullu, mund të bie nga shtrati. Shumë e vërtet. Lindi një grua, lindi një bi, një foshnjë, dhe hajde po shkojmë për urim. A preferohet që përqafohet foshnja, të puthet, duhet, sepse ne i bëjmë me dashuri ato gjëra. Sigurisht. Mirë po, si neonatolog, çfarë do të thoshit qytetarëve në këtë rast? Atëherë, mendoj që urimi më i mirë edhe dhurata më e mirë për musafirët, për ata që shkojnë për të ruar një lindje të foshnjës, do të ishte më mirë që të themi prindërve urime që keni lindur, jeni shtuar, apo sido që t'i kemi në traditat tona, po urimi më i mirë, dhurata më e mirë është që të mos ekspozohen shumë afër foshnjës, të mos të shkojnë të marrin foshnjën, të përqafojnë, sepse foshnja është në ditët e para është, mund të themi, një organizëm më i ndjeshëm, më vulnerabil që mund të themi. Sistemi imunitar ende nuk është krijuar. Foshnja nuk mund të menaxhoj shumë mirë ekspozimet ndaj faktorëve të ndryshëm të rrezikut, si virozat, sëmundjet të ftofrit, gjendje të ndryshme të cilat dohanpirjes, të gjitha këtyre do të thotë duhet që të kemi kujdes që të mos e ekspozohemi. Pra, më e mirë është që foshnja të jetë jo shumë ekspozuar ndaj këtyre faktorëve. Biles nganjëherë unë i them edhe prindërve që ruhuni, sepse ju mund të bartni një virus, po ju nuk mund të manifestoni sëmundje përderisa dhe sa keni, do thotë. Mund të keni shenja gripit, të cilat ne nganjëherë neglizhojmë, por që pra të foshnjën është një faktor të jetë i madh i rrezikut që të përhapet sëmundja ose të bartë sëmundja. Dhe nëse një fëmijë mund ta marrë ose të infektohet nga një virus, atë normalisht ballafaqimi ose përballimi i asaj foshnje është të jetë ndryshe nga i madhi. Prandaj është të jetë e rëndësishme që të mos i ekspozohemi shumë. Ambienti ku është foshnja duhet të jetë një ambient jo shumë me njerëz, jo shumë me të pranishëm, do të jetë gjithmonë rekomandojmë gjatë ditëve 2 herë që të hapim dritare, ta bëjmë një ajrosje. Pastrim të ajrit, po. Ndrim të ajrit, ajrosje që foshnja gjithmonë të jetë më mirë në një ambient më të pastër në kuptimin e freskisë së ajrit. Frika tek nënat është edhe kërthiza e foshnjës. Shumë. E kam përjetuar të vetë. Sa ditë jo rekomandohet, sa ditë i bie që të bi kërthiza, po, atëherë dhe a duhet larë me njerë foshnja, sepse sigurisht e dim që kur dalim nga spitali, foshnja është me ato të nënës, era nuk them me pakëndshme se një foshnjë ka erën shumë të mrekullueshme. Po sigurisht që është që të pastrohet, kur rekomandohet që të lahet. Atëherë duke pasur dhe kujdes dhe kërtisa. Atëherë gjithmonë në këshillat që ne japim në do të themi që kërthizën nuk duhet të marrim si një problem ose si një shqetësim ose si një faktor rreziku. Ajo është do të thotë një si të themi, ajo pjesë që ne e shohim e kërthizës është vetëm një mbetje nga gjithaj kordoni ose nga ajo lidhja që ka qenë nënës dhe fëmijës. Në momentin kur ne ndajmë, e vendosim kapsën, ajo pjesë ose ajo kërthiza që ne e shohim, ajo më nuk ka asnjë funksion. Ajo është e mbyllur, ajo është e obliteruar dhe normalisht nuk ka më asnjë, do të thotë nuk është më një port në kuptimin e
Ajo që duhet të kemi kujdes është nga rrethi, për rreth që të mos infektohet, të krijojmë kushte të pastra, të kemi një higjenë të mirë, do thotë të bazës së kërthizës, dhe gjithmonë rekomandojmë që të përdoret dezinfektues kohë pas kohe, në këtë rast alkoolin, për fillim ditët e para, që të mbajmë një ambient të pastër aty rreth kërthizës, që të mos krijojmë një vatër, sepse normalisht është ende një end i ndjeshëm, është një end që mund të letë të pezmatohet, mund të letë të infektohet, është një vatër ku mund të krijojnë infeksione që pastaj kërkojnë ndërhyrje së tretman nga ana mjekëve. Pra, duhet të jetë një ambient i pastër, ndërsa sa i përket larjes së parë, do thotë ne nuk e mohojmë që foshnja duhet të lahet. Pra, gjithmonë e themi që foshnja patjetër që duhet mu lahet, sepse edhe larja e bën pak, e freskon lëkurën, e pastron lëkurën dhe foshnja të bën që të ndihet më mirë. Kujdesi ndaj kërthizës normalisht nuk duhet të jetë ndonjë kujdes i veçantë. Në aq sa kemi mundësi që ta ruajmë pak pjesën e kërthizës, që të mos irritojmë ose të mos e lajmë, edhe pse në rast se preket edhe nga uji nuk është, do thotë që është bërë ndonjë shqetësim. Normalisht gjatë larjeve ne themi që të përdoret edhe pak si të themi një ujë me çaj kamomil, pak, sepse edhe kamomili është një dezinfektues dhe një pastrues. Pas larjes thahet mirë foshnja dhe e spërkatim me 2-3 pika alkohol, do thotë 2-3 spërkatje alkohol, dhe e mbajmë me të pastër. Për sa ditë mund të bie kërthiza? Kërthiza normalisht 7 deri në 10 ditët e para, vetëm ajo përthahet dhe mund të bie. Diku pas ditës 7 kërthiza veç pritet në çdo moment që të bie. Normalisht nëse është përthahet dhe kemi ndetur, si themi, gati sa i përket spërkatjes pa alkohol, pak pastrimit, që të mos kemi një ambient ose një kërthizë të infektuar. Vaksinat e para tek fëmia sa janë të rëndësishme dhe pse jepen? Jo vetëm vaksinat e para, po të gjitha vaksinat sipas kalendarit të vaksinimit që është në vendin tonë janë të rëndësishme dhe shfrytëzojnë ndoshta edhe këtu këtë ambient që të themi që bëj apel gjithë prindërve që vaksinimin ta ndjekin dhe ta respektojnë dhe të vaksinojnë fëmijët. Vaksinimi i parë normalisht bëhet qysh në 24 orëshën e parë, por bëhet në spital, vaksina e parë bëhet në spital, dhe pastaj fillohet në për shtëpiat ose në qendra vaksinimit, ku edhe vazhdohet sipas programit, sipas kalendarit vaksinimit që kemi ne neve. Pra, secila vaksinë rekomandohet dhe obligohen që prindrit japin pa bërë shumë pyetje. Po, as nuk duhet të frigohen, as nuk duhet ta vënë në dyshim këtë punë, dhe këshilla ime si pediatër, si neonatolog është që të gjithë fëmijët të vaksinohen me të gjitha vaksina sipas kalendarit që ne i kemi. Të gjitha janë të rëndësishme. Jemi në stilin e verës. Për çka nuk duhet dhe duhet të shqetësohen prindrit e rinj për foshnjat e tyre? Atëherë, ele gjithmonë kur ne kalojmë për një periudhë vjesht dimër dhe dalim pastaj pranverë dhe verë dhe Hajde të flasim për verën. Mendojmë që shkoj vjeshta, shkoj dimër, i lam edhe smundit, i lam griprat, i lam të gjitha këto. Nuk i lem asnjëherë? Asnjëherë nuk i lem. Okej. Do thotë ne kemi gripa ose kemi gjendje virale edhe në verë. Dimri është karakteristik me viruset asaj periudhe, vera është karakteristike me viruset dhe me gjendet gripale, gjendet virale të verës. Prandaj, nuk dua të them ose të shqetësoj, ta marrin këtë si shqetësim, po keni një kujdes që foshnjët mund të kenë gjendje virale edhe verës. Biles, i kemi mundësit të ekspozimit dhe mundësit të infektimit, si themi, më të mëdhaja, sepse pak mund të themi se ne në verë atër pak si lirohemi pak, ne mendojmë që tashme jemi adhe pak i kemi ekspozimet, lëvizjet janë më të mëdhaja, shkuajt në përpishina, shkuajt në pushime, ekspozimin në ambientet të ndryshme, disa këto janë faktorë dhe cilat bëjnë që ne të ekspozohemi ndaj virusve. Edhe vera i ka virus të vetë karakteristik. Pra, viruset e verës janë virus të cilët përshtaten kushtet verës. Prandaj këte nuk i kemi dimrit. Tërsa ata të dimrit i kemi atëherë sepse i përshtaten dimrit dhe nuk mund të përshtaten verës. Prandaj këtu i kemi. Kemi infeksionet të ndryshme, kryesisht gjatë verës. Dominojnë infeksionet e sistemit trakt gastrointestinal, vjellje, brakësiti, sepse viruset janë të natyrës e tillë, kërkojnë ose rriten edhe zhvillohen më shumë në traktin gastrointestinal. Pra kemi grupin e enterovirusëve që janë karakteristik për verës. Këta kanë këtë simptomatologji.
shpjellje, barkësitje, humbje lënxes, dehidrim që duhet të kemi kujdes. Por nuk përjashtohet edhe viruset që paraqiten me temperaturë, kollitje, infeksione të veshit, rrjedhje të hundëve. Edhe verës kemi edhe këto simptoma. Sidomos gjatë shkuarës nëpër ambiente si pishinat, pa dashur që të futemi porsalindur apo një fush një muajshe që ta dërgojnë për këto ambiente të pishinës apo të plazheve ku unë mendoj që temperaturat gjatë muajit të parë ose realisht 3 muajt e parë nuk është e rekomandueshme që foshnja të ekspozohet në këtyre temperaturave dhe faktorëve ekstrem. Qoftë temperaturat e larta ose qoftë ambientet ku normalisht janë të mundshme ekspozimin ndaj faktorëve të rrezikut si viruset. Temperatura e lartë sigurisht për foshnjën gjatë verës nuk rekomandohet që të qëndrojnë sepse shkakton një telashe temperaturat lartë, jo vetëm që shkakton djegjet lëkurës, por shkakton dehidrim, që është gjersitja, humbjen e peshë, të gjitha këto shkakton një disbalancë elektrolitik dhe që për foshnjën janë të një stres i madh në kuptimin e kontrollimit gjendjes shëndetësore. Si burr, si prind, cila ka qenë një këshill që ja ke dhënë gruas në momentin e parë që e keni kapur foshin në krah? Normalisht ajo çka dua të them në këtë rrugtim. Sepse me siguri keni pas shumë pyetje nga gruaja juaj në fillimet e para të jetës së një njeriu të ri në familjen tuaj. Ndoshta në familjen time kemi pas pak role sepse un kam qenë pediatër, unë edhe bashkëshortën e kam mjeke, por nuk është e fushës e pediatrisë. Okay. Edhe ndoshta ka pas më të lehtë dhe më kalon më lehtë mua, ka thonë. Kështu që, po sigurisht se unë e konsideroj se ky është një rrugtim i përbashkët. Po. Unë e konsideroj se beles tash në përditshmërinë ose në doktor, në kontrollat, në vizitat që bëhen përditshme. Është një fenomen interesant që mund të themi duhet vlerësuar. Është ndërsimi i njëjtë si i babait ashtu edhe i nënës. Edhe babai dëgjon, i merr këshillat, jo vetëm ndoshta mund të themi ka qenë një fenomen ku i ka thonë gruas, bashkëshortës, ndëgjoja çka po thot doktori se ti ki më marr. Tashmë ndoshta shumë pak po hasim fenomenet të tilla. Po përshofim një mobilizim të përbashkët, sepse realisht është një rrugtim i përbashkët. Është një sfidë e përbashkët, si çdo shqetësim tjetër, si çdo telashe tjetër që normalisht duhet të ballafaqohen të dy prindrit, po edhe në rastin e rritjes së fëmijës duhet të mirret si përbashkët. Prandaj unë mendoj që këto duhet të ndahen si shqetësimet ose kujdesi, duhet të jetë i përbashkët dhe normalisht që ndoshta nuk duhet të themi që ta mora pak djalin ose çiken po ta heki pak. Më përpara është thënë kjo fjali. Po unë pikërisht dua të them, do thotë, nuk mendoj që duhet të jetë kjo fjali, më thonë, çajt po ta marr pak edhe po ta letoj. Unë mendoj se duhet të jetë një rrugtim i përbashkët, një angazhim i përbashkët në mënyrë që të përballohen. Ndoshta nëse kthehemi pak disa vite kur ndoshta mosha jonë kemi qenë të vetë, ka qenë pak më ndryshe, sepse ndoshta baballarët kanë qenë më të angazhuar, ndoshta nënat kanë konsideruar si lëhon që ndron në shtëpi, është pak më kështu, tash baballarët gjithmonë janë arsytuar se do të fillojmë punën e nesër. Mentaliteti pak mentaliteti edhe kanë bërë që ndoshta nuk janë marrë shumë, po ndoshta edhe ka qenë një tillë mentalitet kur i stigmatizuar se kanë pati të marrë me një bebë ose një bab me pa duke ndru foshnjën ose Edhe unë mendoj që është bërë një kohë mirë, një vetëdijsim që çiftet tashmë po marrin si një rrugtim dhe marrin. Unë shoh bile prindër shumë të interesuar në kuptimin e marrjes së informatave sepse thotë marrën informata se ndoshta edhe harron nuk e ndëgjon mirë bashkëshortja që ta kene informacion ose pyet edhe një herë si është bërë kjo, kështu që unë mendoj se tashmë këta e kanë kuptuar, pa mendoj se edhe duhet të jetë i tillë si neonatolog, cili është shqetësimi juaj sa i përket kujdesit të foshnjave, ndoshta ndonjë sëmundje që ju shqetëson si neonatolog edhe është për hap më të madhe në vendin ton,
apo ndonjë fenomen i rrallë që ndoshta kishit pas dëshirë me paraqit këtë podcast? Ne bisedum edhe çështën e vaksinimit. Po. Ndoshta ajo që më shumë ti ka nevojë që të mirët ose si të alarmohet në kuptimin e kësaj, prindit i këshilloj dhe prej këtu i rekomandoj foshnjët që t'i vaksinojnë. Është krijuar si themi, një konfuzion lidhur me vaksinën, këto që i thonë të vitit të parë ose në fund vitit të parë. Është MMR-ja, do thotë fruthi, mumsi ose shuta që i thonë rubeola, pra është një vaksinë i cila në vetë i përmban 3 sëmundje ose 3 komponente, dhe normalisht që është krijuar një farë mitin që ose mund të themi jo i bazun shkencërisht, sepse po ka ndërlidhje me shkaktimin e sëmundjeve të ndryshme, ato më të përfolën më shqetësuese, po thonë me autizmin. Por ne si profesionistë, si pediatra, si pikërisht në atakon që të mirë me këtë punë, nuk kemi parë ose nga gjitha studimet, nga gjitha rekomandimet e cilat janë bërë, nga gjithë mekanizmat përgjithshëm për këtë fenomen, nuk e ndërlidhen vaksinën e vitit të parë ose 12 muajshit që e shkakton këtë sëmundje. Prandaj në aspektin shkencor nuk ka lidhshmëri, prandaj do bëj thirrje që pas një hezitim ti vaksinohen. Unë jo vetëm si profesionist këtë rast, po mund të them edhe si prind. Unë jam baba i 2 fëmijëve, të 2 fëmijët i kam vaksinuar me këtë vaksinë. Pa e qitë në dilemë se a mund shkaktoj ose mund shkaktoj. Është shumë rëndësishme që kjo vaksinë të bëhet, sepse tashmë kemi një shqetësim ku veç kemi përhapje të rasteve të fruthit. Fruthi deri më tani ka qenë vetëm si sëmundje e cila është i ka taku së kaluarës. Tashmë ne në këtë kohë që jemi, në këtë vit që jemi, kemi ende tashmë paraqitje të fruthit për shkak të mos vaksinimit ose hezitimit të prindërve të vaksinojnë, duke u shqetësuar nga kjo. Se si ka rrjedhur, si ka ardhur, si është zhvilluar kjo ide, normalisht është ndoshta një temë tjetër që faktor kompetent, njerëz me kompetencat për këtë fushë e bisedojnë, po sa i përket faktorëve shëndetësor, bazave shkencore nuk ka asnjë lidhshmëri, prandaj lirisht le të vaksinohen. Nuk po jo them vaksinojeni sepse unë ju garantoj që nuk do të bëjë në kuptimin e saj, por si vaksinë, në baza shkencore nuk ka lidhshmëri. Se çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur, si ka ardhur, kjo normalisht është një temë tjetër pastaj që. Me këtë mesazh unë ju kisha falendëruar shumë që erdhët në këtë podcast për të elaboruar dhe për të dhënë informacionet e duhura për prindërit, për të porsalindurit e tyre, për mrekullit e tyre që vinë në këtë jetë. Faleminderit Eli, faleminderit për këtë hapësirë që na e dhat, na e mundsuat, sigurisht që mendoj që ndoshta për pak këto minuta që ne biseduam, arritëm që t'ja përcjellim disa informata, disa këshilla nga ato që prindërit normalisht i bëjnë që të shqetësohen në përditshmëri, normalisht shqetësimet e prindërve jo gjithmonë tregojnë që është e sëmur, po kemi arritur sa dy pak të qetësojmë dhe ta kuptojmë pak më mirë realitetin. E vërtet, janë pak minuta, mirë, por ne do të marrim dhe minuta tjera në të ardhmen për të elaboruar edhe shqetësime, informacione shumë të rëndësishme sa i përket foshnjave dhe fëmijëve. Me kënaqësi do të jem gjithmonë sa art kemi nevojë që ndajmë jo vetëm këto, por edhe tema tjera të rëndësishme. Faleminderit, doktor. Ishim me neonatologun Luan Morina, ne do të takojmë në episodin tjetër të radhës, të mbështetur nga United Hospital, nga unë Elfia Boletini, mirëmbëjtje.